për shkak se si musliman mund kemi shumë mos pajtime. Po. Rreth synimeve të caktuara. Për shkak ne kemi unë mendoj kështu, ti mendon kështu, më mendon kështu. Rregulla thon, si mund të japim fund mos pajtimeve të cilat shkaktojnë dhe shpijen e përqarë dhe në coptim, në që fëse ne përsatim për të tëra. Mirë, unë e me ty spajtojmë këto. Mirë, po kjo më spajtojmë për momentin është realisht duhet mbet i heshtur, për shkak se për bol një svitit saktuar që është prioritet për neve, ne duhet që të lejmë anash. Po, ka gjera më parsore. Më parsore, kështu mërë. Andaj, njoja e prioriteteve na mundëson unitetin dhe na ndihman që të menagjojmë më letë me mëspajtime tona. Si shoqëri, si njerëz, po edhe si besimtar. Dhe gjithashtu të njoja prioritet e vëllëndëruar në mundëson që më letë dhe më shkurt të razim qëllime tona. Nga se në qofë se njeriu nuk i ka të regluara prioritetet, për shambull, ndoshta atë që është më kërësoria e lënë të fundit pa. Dhe sa dëmë e shkaktuan. Sa dëmë e shkaktuan. Për shambull, të marëm një shambull konkret. Në qofë një njeri është bujar, dhe ka dëshirë të qarosë shoqërinë, të epsë të ka të më në kështë. Në regullë është kjafën. Por nuk e ka të regulluar sistemin e shpenzimit si pas prioriteteve të duhura. Ku bie, ku kryeson agendën e shpenzimit e familja fillimisht. Pas taj të tjertë me poshtë. Se ka këtë regulluar. Dhe shpenzon, për shambull, i ndihman ati të smuri që farë nuk e një, i ndihman për shembull aty studentin që fara nuk e një, një borsliu atje dhe shkretja atje që fara se ka po kur, qaroz shokët e ti, ndërsa fëmiju ti është i smur. Ndërsa shtëpia ti ka borqë, se ka pagu rrymën, ja ka nëllë rrymën, se s'ka pagu borqë. Ky njëri, si ka me pasit me familjen tjera? Ka lënë kesë familjen e ti për ndihmuar tjera dhe kjo është gabim në adhitjen e prioritetet. Normal. Nuk pëllëm që e ka bu keqë, pëse ka ndihmu ati, po ka bu keqë pëse s'ka shku me ranë, si duhet, me rëndit prioritetet e ti, apon. Pandaj, mos regulimi prioriteteve realisht ngushton jetën e njerit, dhe që regulon sistemin e jetuarit, dhe që regulon sistemin e raportit me të tjerët. Nuk mund të kesh raportet mira me atë të dhjetë me tje në fund, edhe pëse mirë është mi pas, nuk mund të kesh mirë me ata në fund, dërsa ti me prind je i coptuar dhe i prishur, ose me gruan tënde si kitë regulluar, ndërsa tje në pun je shumë i sukses shumë. To në ditë, sukses njeriut ndërtohet në bi prioritetet e ti që i kapëm.